Partia Demokratike refuzon të hyjë në zgjedhjet e vitit 2017 me kryeminist Edi Ramën. Lideri i opozitës Lulzim Basha ripërsëriti kërkesën e padiskutueshme sipas tij për një qeveri teknike, e cila do të organizojë zgjedhjet pas miratimit të reformës elektorale. Tani që bien topat e betejës për zgjedhjet e lira e të ndershme, ku isin me dëshpërim kundër kushtit të patejkalueshëm opozitar dhe popullor, që është njëkohësisht dhe ankthi për natshëm i të sëmurit të Tiranës. Nuk ka zgjedhje me Edi Ramën kryeministër dhe me langut e tij të korruptuara të bërë njësh me krimin dhe drogën. Vendimi është marrë, është një vendim popullor i pakthyeshëm, zgjedhje të lira të ndershme vetëm pa Edi Ramën kryeministër. Opozita thekson Basha nuk mund të përjashtohet nga organizimi zgjedhjeve. Sipas tij, skenari dështuar i Edi Ramës për përjashtimin e opozitës në reformën e drejtësi do të ketë njëtin fat edhe për garën e verës së vitit ardhshëm. E njëjta intrig i doli hush në planin e tij për të kapur drejtësinë, duke përjashtuar opozitën. Të njëjtat mendje të prishura që mbështeten të sëmurin e Tiranës kundër konsensusit për reformën e drejtësi, sepse ashtu do të përçante opozitën. Të njëjtët që bën çmos të pengonin dekriminalizimin për llogari të Roshit, Bushit, Frokut, Ndokës, Prengës, Shullazit, Habilajt dhe mbar kupolës së krimit të veshur me pushtet dhe pushtetit të veshur me krim. Të njëjtët që shpallën zinë shtatëditore kur Shqipëria dhe PD fituan pa kushte betejën për drejtësi, sipas Venecias e jo sipas Ramës. Por kryeministri ka bërë të qartë qëndrimin e tij ndaj kërkesave të opozitës për krijimin e një qeverie teknike. Për Ramën, qeveria ka një mandat me një kontratë 4 vjeçare për të qeverisur Shqipërinë dhe nuk figuron ndonjë detyrim i qeverisë për t'i bërë babysitting Lulzimit. Të njëjtin qëndrim ka mbajtur dhe aleati i tij Ilir Meta, kreu i LSI-s, ka bërë të qartë se koalicioni do të vazhdojë punën sipas marrëveshjes politike deri në fund.